Durësi është zona më rëndësishme e vëndit për turizmin masiv dhe atë elitar, pasi përveç turizmi të banjove djelore, Durësi ofron turizmi e kulturor për shkak të trajshgjimis historike dhe kulturore që ka kjoj qytet. Por sa rëndësi për i kushtohet këti turizmi nga anaj pushtetit lokal, rruga e plajit të Durësi të te ngarkuar në sezonin e verës, ka disa njëje me semaforë si mundësia e vetme për të mbajtur nën kontrol trafikun e mjeteve dhe kalimin e këmbësorve për të dalë në anën e detit ose në drejtimin anasjelt. Për këta semafor nuk kanë mundur të kryejnë funksionin një regulatori dhe pasojat kanë qënë të rënda. Ndërtimi e rrugës e plajit që njësë të kura e dajlanit e përfundon në plepa me një gjatësi prej 3.5 km është bërë në vitin 2004 dhe që nga jo ko vëretjet të shumë në numër për të nuk janë marrë as njëherë në konsiderat. Mjetet në këtë rrugë lëvizin me shpejtësi të madhe edhe pse është ndërmë të populuarat dhe pasojat dhe në umbjene jetës kalimtarve banor të zonës apo Punta. Gjatë gjithë kësaj gjatësie nuk ka asë një mbikalima në nënkalim dhe si pas ekspertve të rrugve është e pashmangshme disiplinimi i trafikut.